Ju ngjatjeta të nderuar, sonte këto dua të flasim zbashku për një temë që prek jo vetëm fen, por prek edhe identitetin, historinë dhe të ardhmen e shqiptarëve në diasporë. Në diasporë. Miq të nderuar, ka kohë që ju kam folë se jam duke u përgatitur, duke hulumtuar materiale, libra, shkrime, analiza në lidhje me shqiptarët në përbot, në lidhje me mërgatën tonë. Dhe në fund e kam pa të arsyeshme për shkak të trendit, siç shkojnë sot, ato materiale së paku për momentit të mos i qes në letër e ti botoj, por ti ndaj me juve paraprakisht. Pra, ju kam premtuar se së shpejti do të nisi shpjegimin e diasporës shqiptare në botë. Materiale këto të cilat më kanë mahnit ndonjëherë më kanë bë entuziast, ndonjëherë të mallëngjyer, ndonjëherë të mërzitur, sepse kam qenë pjesë e diasporës plot 27 vjet të jetës sime, ndonjëherë më kam bërë krenar, por gjithsesi në të gjitha rastet kam ndjenë nevojen se unë do t'i ndaj me juve të gjitha ato të cilat unë i kam mësue përgjatë studimit të këtyre materialeve. Nga sot, me ndihmën e Zotit dhe me mbështetjen tuaj, me interesimin tuaj, unë po filloj që her pas here, në mënyrë sporadike, të bëj video në lidhje me mërgjimtarët në botë. Për të pa sa shqiptar ka në botë, me çfarë merren, cilat janë sfidat e tyre, kërkesat e tyre, dinamikat në të cilat jetojnë, cilat janë shqetësimet e tyre, kërkesat e tyre në lidhje me politikat shqiptare këto në Kosovë, në Maqedoni e në Shqipëri dhe shumë gjana të tjera. Besoni do të duhej së paku 20-30 video të bëheshin vetëm për atë çka për sot e kam llogarit ta flas në këta minuta sa i kemi në dispozicion. Por do të mundohem pikat kryesore në mënyrë që të tjerat ti vazhdoj më tutje. Dhe sot, jo rastisht, kam përzgjedh që të nisi me mërgjimtarët tanë në Zvicër, shqiptarët e Zvicrës. Pak përpara, fjalien e parë, nëse muj me majmen, thash se do të flasim për një temë që nuk e prek vetëm fen, por edhe identitetin, edhe historinë, edhe të ardhmen e shqiptarëve në diasporë. Dhe jo, me njëherë, do të kuptoni se fjala është për organizimet që janë kryesoret shqiptare, organizimet e xhamateve tona, organizimet e xhamive tona, rolin e xhamive tona, rolin e imamëve tonë në diasporë, krahas rolit pozitiv që kanë edhe institucionet të tjera, nëse janë ekzistente atje, por që janë krahas edhe njerëzve qëllim mirë, njerëzve me shpirt patrioti shqiptar, të cilët mundohen që ta mbajnë gjallë frymën, kulturën, traditën shqiptare atje. Dua të them se nuk janë vetëm imamët, nuk janë vetëm xhamit, ka dhe të tjerë të cilët i ndihmojnë ruajtjes së traditës shqiptare në diasporë. Prandaj miq, kur flasim sot e tutje për xhamit shqiptare në Zvicër, apo në Gjermani, apo në Austri, apo në vendet skandinave, në Amerikë, gjetijo, dine se nuk po flasim thjesht për ndërtesa ku njerëzit falin namazin, por po flasim dhe do të flasim për institucione
të cilat për dekada të tëra kanë mbajtur gjallë edhe gjuhën shqipe, edhe kulturën shqiptare, edhe lidhjen me vendlindjen dhe vetëdijen kombëtare të qindra e qindra mijërave shqiptarve që jetojnë në botën e jashtme. E dini këto, në kohën kur shqiptarët e Kosovës nuk kishin shtet, kur nuk kishin ambasada e konzulata të veta, nuk kishin as institute kulturore, apo mbështetje të organizuar institucionaliste nga institucionet kombëtare, sepse Kosova ishte pjesë e Jugosllavisë, në atë kohë e deri më sot, e mendoj se do të jetë përgjithmonë, shumë prej xhamive u patentshndruar në qendra të jetës dhe frymës shqiptare në vendet perëndimore në Evropë. Për çka? Sepse në ato xhami masohej shqipja, ligjerohej shqip, shpjegohej shqipëria, shpjegohej shqiptaria, shpjegohej Kurani, Sunneti, mësimi islam, por gjithsesi në gjuhën shqipe. Në ato ndërtesa pra, të cilat nuk janë vetëm ndërtesa për faljen e namazit, organizoheshin aktivitete kulturore, ndihmoheshin familjet në nevojë, mblidheshin fonde për çështje kombëtare, dhe jo miqt e mi, shqiptar të Zvicrës, e po dëgjoni edhe ju që vini nga vendet e tjera të botës që i përngjani organizimeve të Zvicrës. Ju këto i dini më mirë, sepse keni qenë pjesë integrale e tyne. Ju keni ndihmuar familjet në nevojë. Ju keni mbledh fonde për çështjen kombëtare. Ju ja keni mësuar njëri tjetrit dhe fëmijëve tuaj gjuhën shqipe. Ju i keni pas atëherë imamët tuaj. Keni organizuar aktivitete kulturore të ndryshme për 28 nëntor e për Bajram e për raste e data të veçanta shqiptare islame. E unë i kam prek, i kam pa me sy në këto 2-3 vjetët e fundit, e sidomos, kur në muajt e fundit kam punuar me përkushtim studimin e diasporës shqiptare, që vërtet më ka bë edhe të mahnitem se si kanë arrit të vetë organizuar ti arrin të gjitha ato të mbrime dhe si kanë mund ti mbjetojnë dhëmbit të kohës pa mbështetje institucionaliste politike të vendeve tona. Pa mbështetje e cila për fat të keq ekziston edhe sot e kësaj dite, megjithse pak më e butë. Andaj, miq, kur herë dëgjojmë pretendime të ulta se xhamit shqiptare në diasporë po e islamizojnë shqiptarin dhe po e zbehin ndjenjen e tij kombëtare dhe kinse po i largojnë nga traditat tona dhe se po i pengojnë në integrimet e tyre në vendet ku jetojnë, në rastin konkret në Zvicër, s'do mend se që në start duhet ti përgjigjem me 3 fjalë këtij pretendime. Ky pretendim është ose vjen ose nga ignorantët të paditurit që nuk e dinë realitetin shqiptar në Zvicër dhe në botë, në diasporë, ose kanë qëllimet të errta, të cilët duke e sulmuar xhamin, organizimin e xhamive atje, duke i sulmuar imamët qëllimshëm, ata në fakt e luftojnë kohezionin shqiptar, kohezion në të cilin vazhdimisht, ditë e më shumë, rritet dhe fuqizohet ndjenja kombëtare. Prandaj them, ky pretendim për të qenë analitik, objektiv, për të qenë i butë dhe për të qenë ai që kam qenë deri më tani, them në këtë moment se ky pretendim i ulët meriton një analizë
me qetësi dhe pa para gjykime, me fakte të hidhen para syve të njerëzve, të shqiptarve në botë, për të pa se në çfarë periudha, në çfarë peripeci kanë kaluar shqiptarët dhe çfarë roli ka luajtur xhamia në ruajtjen e identitetit të tyre. Xhamia, prej kohës kur kanë fillu të hapen në Evropë, kanë qenë strofullat, kanë qenë kalat, kanë qenë nën pullazet, odat, ambientet, ku më së shumti është përhap ndjenja, gjuha, fryma, atë dhe dashuria shqiptare. Nëse i shikojmë realitetet e Zvicrës, e Gjermanisë apo të Austrisë, shohim se shqiptarët janë, për fat të mirë, fal Allahut, ndër komunitetet më të integruara, edhe ekonomikisht, edhe profesionalisht, edhe shoqërisht, edhe me edukat, edhe me çdo gjë që përkon me jetën në shoqëritë perëndimore. Mos harrojmë, ka me mira mjek, inxhinier, profesor, afarist, biznismen të ndryshëm, punëtor, politikan shqiptar që janë rritur pikërisht në ato komunitete ku ekzistojnë ato xhami shqiptare. Janë rritur në ato familje, shumica e tyre, ku prindërit e tyre i kanë frekuentuar xhamit shqiptare, ku kanë frekuentuar ambiente ku ka fol dhe kanë bajt ligjerat hoxha, ose edhe vetë si të ri kanë marrë pjesë në ato ambiente spektakolare të mira, të madhreshme të xhamive. Andaj, nëse është kjo e qëndrueshme, e që është 100%, se ka me mira mjek, me mira inxhinier, profesor, biznismen, afarist dhe profile të tjera të suksesshme, pyetja është, nëse këto institucione do të kishin qenë pengesë për integrim, dhe sigurisht se kam pas ndikim në vetëdijen e këtyre shqiptarve, si të shpjegohet suksesi i jashtëzakonshëm i shqiptarve në Perëndim, që i bjen se po edhe fryma e xhamisë, pra, edhe ligjerata e hoxhës, edhe inspirim që e kanë marrë prindërit dhe të rinjt në ato xhami, pas këshin ndihmuar në krijimin e personaliteteve dhe në ofrimin e sukseseve, në ndihmesën e sukseseve të këtyre mira mjekve, e inxhinierëve, e profesorëve, e biznismenëve, e politikanëve dhe profile të shumta. Në të vërtetë, miq, problemi pra nuk ekziston, nuk është problem të shtrohet pyetja rreth ekzistencës së xhamisë. Por problemi i këtyre njerëzve është tek mungesa e njohjes së rolit real të xhamive shqiptare, ose e treta, mungesa e vullnetit për të pranuar një fakt të pakontestueshëm, se xhamia që nga ditët e para të themelimit të saj në vendet perëndimore, shqiptarve u ka ofruar mundësi që të ruajnë identitetin, gjuhën dhe kulturën e tyre. Përshka, nëse e argumentoj këtë, shumë thjesht, xhamia nuk është një vend vetëm sa për të falë namazin, dhe ashtu nuk bën të mbetet, ashtu i hyhet hak xhamis dhe rolit të saj. Një xhami pra shqiptare në Perëndim nuk është vetëm institucion fetar. Ajo është vend ku fëmia shqiptar dëgjon gjuhën e prindit të tij, ku e mëson historinë e popullit të vet, ku krijon lidhje me bashkëkombësat e vet dhe ku e ruan ndjenjen e përkatësisë së tij kombëtare. Pra, asimilimi
Nuk ndodh kur një komunitet ka institucione të ndryshme në mesin e tyre edhe institucionin e xhamisë. Ndodh atëherë asimilimi kur ai njeri, ai popull, ai shoqëri i humb dhe i mungojnë këto institucione, kur e humb gjuhën e vetë sepse s'ka ku e mëson, kur i humb kujtesa historike sepse s'ka kush ja rikujton përveç prindit të tij për aq kohë sa ka me u marrë me evladët e vet. Dhe pikërisht për këtë arsye shumë shtete perëndimore e mbështesin ruajtjen e identiteteve kulturore të tyre brenda këtij modelit të integrimit demokratik. Edhe vetë perëndimorët në vendet e tyre shkuan apo nuk shkuan në kishat e tyre, në familjet e tyre, mundohen që të mbjellin faren, të vadisin dhe të kultivojnë faren e ruajtjes së identitetit kulturor të brezave të rinj. Qëtë rol ndër shqiptarët e ka pas, e ka dhe do ta ketë xhamia. Prandaj miq, unë mendoj se debati i vërtet me peshë që ja vlen nuk duhet të jetë nëse dohen apo nuk dohen xhamit shqiptare në diasporë. Bile lëshimi në kësi debate është kurth për juve, diasporë e dashur, shqiptar kudo që jeni në Evropë dhe në botë. Mos pranoni këto debate nëse dohet apo nuk dohet të ketë. Por debati i vërtet do të jetë mbi atë se si këto institucione dohet dhe mujnë të kontribojnë edhe më shumë në ruajtjen e gjuhës shqipe, në edukimin e brezave të rinj, në integrimin e shëndetshëm dhe në formimin e lidhjeve të diasporës me Kosovën, me Shqipërinë dhe me trojet shqiptare. Pak më vonë do ta shpjegoj dallimin midis integrimit dhe shkrirjes, e që është shumë i rëndësishëm me u dëgjue. Thash këto miq për shkak se pas 50 vitesh pyetja e rëndësishme nuk do të jetë ajo se sa xhamia janë në Zvicër, a ka pas as ka pas xhamia. Por sa shqiptar do të kenë mbetur që e flasin edhe më tutje shqipen. Sa shqiptar, gjenerata e tretë e katërt e njohin edhe më tutje historinë e tyre dhe sa e ndjejnë veten pjesë të kombit shqiptar, gjak e gjen shqiptar. Prandaj, nëse xhamit shqiptare do të kishin qenë të dëmshme apo armike të identitetit shqiptar, siç flasin këta të cilët nuk i njohin xhamit, atëherë nuk do të kishim sot qindra mijëra shqiptar në diasporë që ende e flasin gjuhën shqipe, që ende e mbajnë flamurin kuqezi, e tani edhe flamurin e Kosovës dhe ndihen krenar me origjinën e tyre shqiptare. Prandaj miq, kur flasim për xhamit shqiptare në Zvicër, në Gjermani, në Austri, në Holand, në Belgjik, në vendet skandinave, apo kudo qoftë tjetër në botë, ne nuk flasim vetëm për institucione fetare në atë kuptimin klasik tepër të ngushtë. Në realitet, kur flasim për xhamin, flasim për institucione të ruajtjes së identitetit kombëtar, gjuhësor dhe kulturor të shqiptarëve në diasporë. Historia e diasporës shqiptare në Evropën perëndimore tregon se në shumë raste xhamit shqiptare atje kanë qenë institucionet e para që janë themeluar nga emigrantët shqiptar.
institucionet e para shqiptare që janë themeluar nga emigrantët shqiptarë. Jugoslavi ka qenë atëherë. E ke pas shumë të vështirë me funkcionu si shqiptar dhe me eruajt gjuhën tane, traditën tane, entitetin tënë shqiptar, i vetmi ambient, i cili, në të cilin është fol aq lirë shumë shqip, dhe është spjegue historia shqiptare, është spjeguar islami, feja e tyre në gjuhën shqipe, ka qenë pikërisht dhe vetëm xhamia. Në vitet 1970, 1999, bele po them, dhe në vitin 1990, që ato 20 vite, kur mira shqiptar nga Kosova, nga Macedonia e Veriut, nga Lugina e Preshevës, nga Mali i Zi, e vendet e tjera janë vendos në Zvicër, në Gjermani e në Austri, ata atë botë s'kan pas as ambasada, nuk kan pas as qendra kulturore, nuk kan pas as shkolla shqipe, nuk kan pas as institucione zyrtare të organizuara dhe as kan pas institute kërkimore, shkencore, kombëtare, historike, letrare dhe të ngjashme. Në shumë qytete, xhamia shqiptare ka qenë vendi ku është fol shqip. E përsëris, vendi ku fëmijët e kanë mësuar alfabetin shqip, vendi ku është ruajtur tradita shqiptare. Xhamia në Perëndim, midis viteve 70 dhe 90, sikur edhe sot, ka qenë vendi ku janë organizuar aksionet humanitare për Kosovën, vende ku janë mbledh fonde dhe ndihma dhe çdo gjë që kanë pas nevojë për UÇK-n, për Kosovën dhe për familjet e dëshmorëve më pastaj. Ato xhamia, për gjatë gjithë kohës kanë qenë vendi ku është ruajtur kujtesa kombëtare. Këtë më së miri e kupton ata shqiptarë të cilët janë në Zvicër dhe i frekuentojnë xhamiat, e falen namazin apo nuk e falen. Vetë pjesëmarrja në ato ambiente i bën të ndjehen sikur janë në vendlindjen e tyre. Këto i shohin përveç këtyre njerëzve që jetojnë ata, edhe ne të cilët i kemi frekuentuar, i kemi vizituar, kemi ligjeruar në për xhami e mbajtur tribuna të ndryshme. Për këtë arsye ne them se xhamit shqiptare nuk mund të analizohen e as të trajtohen, nuk guxojmë të trajtojmë vetëm si institucione fetare klasike rreth bezhvaktit e rreth zeqatit e këtyne. Jo. Ato kanë qenë, janë dhe do të mbesin institucione kombëtare dhe islame në të njëjtën kohë. Qëto xhamia miq udhhiqen prej dikujna, udhhiqen prej imamëve. Imamët janë aty. Janë kryesit e xhamijave, organizatorët e xhamijave. Në shumë komunitete shqiptare të diasporës, imami për gjatë gjithë kësaj kohe, që 70 vjet, nuk ka luajtur vetëm rolin e prisit fetar. Jo vallahi. Ai ka qenë dhe është bo edhe mësues, edhe këshilltar familjar, edhe ndërmjetësues për konflikte eventuale, edhe organizator komunitar, edhe përkrahës i shkollës shqipe, edhe thirrës, promotor dhe realizator i mësimit të gjuhës shqipe, ka qenë edhe aktivist humanitar. Në disa raste, imami ka qenë fytyra më e respektuar shqiptare në një qytet të caktuar. Të tillë ju betohem janë edhe sot. Prandaj ndikimi i tij, i imamit të xhamis, shkon shumë përtej ndikimit të minberit, aty ku man vaz. Mu më kara, sa her kam shku, kemi dal dhe jemi shetit, më kanë nderuar,
I kam pa teksa ecnim në për rrugë, jo vetëm shqiptarët, po edhe gjermanët, edhe italianët, edhe franqezët, populli I Zvicrës, që ata të cilët e njihnin imamin, me çfar respekti e përshëndetnin, me çfar afërsie, sepse imamët tanë në Zvicër, një numër I tyne janë edhe ligjerus në për spitale, në për shtëpi të plegjve, janë ligjerus edhe në për burgje, në për institucione ku trajtohen njerëzit me probleme psikologjike, njerëz të demoluar nga jeta, njerëz të cilët për fat të keq kanë përdor edhe mjete narkotike. Hoxhallarët tanë në Zvicër janë yje, të cilët për te rolit të tyre në minber, kanë arrit të krijojnë një imazh, në fakt të ruajnë imazhin e vërtet, të një prisi fetar islam, I cili krahas të qenurit të tillë e luan edhe rolin e një ambasadori spektakolar, pozitiv I traditës, kulturës dhe frymës shqiptare në Zvicër dhe Gjetio. Një ndër, a janë këta krejt, do më thënë, kushtet rrethonat për mashallah, jo, ka edhe sfida, kanë edhe probleme, kanë edhe kërkesa, kanë edhe nevoja të tyre të ndryshme, do të mundohem ti shpjegoj edhe në këto 10-15 minuta në këtë video, e do të vazhdoj edhe më tutje me izën e Zotit. Kam me javqit, sikur lindjen e mesme, të nderuar, vlezër dhe motra, jo në diaspor, kam me javqit në bit tavolin kështu, si tatli, si kur lindjen e mesme dhe në gjarjet atje, edhe qështjen e diasporës. Keni me mësua se qfar ka shqiptar në botë, ku ka shqiptar në botë, sa ka shqiptar në botë, sa jënë të sukses shumë ata shqiptar, ku e kanë humbur gjuhën ma shumë, ku e kanë ruajtur gjuhën ma shumë, qfar roli kanë pas lidhjet e tyre, institucionet e tyre, dhe sa kanë pësuar për shkak të neglizhimit të politikës vendore këto, që për dekada ua ka bë diasporës shqiptare atje. Një ndër sfidat më të mëdha të diasporës sot atje është humbja e gjuhës. Sot Zvicër po rritet brezi I 3 dhe I 4 I shqiptarve. Kam has, kam pa, edhimi, logikisht mund të kuptojnë, se shumë fëmijë atje e flasin gjermanishtën më mirë se shqipen. E lexojnë gjermanishtën më mirë se gjuhën shqipe. Bile ka dhe për atyre që mendojnë gjermanisht. Kjo nuk është domosdoshmërisht diçka negative. Të lexosh gjermanisht më mirë se shqip në Zvicër për një fëmijë, të flet gjermanisht më mirë se shqip për një fëmijë shqiptar në Zvicër, të mendon mbase edhe gjermanisht, e përsëris, nuk është domosdoshmërisht negative. Mirë po miq, kur humbet gjuha, fillon të zbehet edhe identiteti. Për këtë arsye, shumë xhami shqiptare vazhdimisht kanë organizuar mësim plotësues për shqip. Kanë hapur kurse të gjuhës shqipe, kanë zhvilluar aktivitete kulturore, kanë bërë gara recitimi dhe leximi, kuize të ndryshme I kam dëgjuar me veshët e mi dhe I kam parë me sytë e mi. Se si gëzoheshin ato nëna, kur fëmijët e tyre të klasës së parë, e dytë, e tretë, e të katërt fillore, mirnin pjesë në ato kuize, me pyetje kryesisht të traditës, kulturës dhe frymës shqiptare. Sa entuziast I shihja ato nëna e ata babalar, ata prind atje, teksa e I shihnin fëmijët e tyre se si po e mësojnë gjuhën dhe kulturën shqiptare. Ata e shihnin fëmijën e tyre
ashtu. Unë gëzohesha me gëzimin e tyre, sepse 27 vjetë kam qenë pjesë e mërgatës, dhe e di se sa është vështirë me ruajtur trungun dhe shpirtin, gjuhën, kulturën shqiptare jashtë. Përveç kësaj që i gëzohesha dhe i shehja atje, unë shehja dhe diçka tjetër më interesante, suksesin e Hoxhës, i cili e organizante atë quiz. E pasha Hoxhën, jo vetëm njeri i minberit, apo i mihrabit ku falet namazi, apo i hutbës ku bëhet një ligjerat islame, por e shehja si një njeri që frymon, që reflekton frymë shqiptare, që po ndikon aq fuqishëm në ruajtjen e gjuhës dhe të kulturës e traditës shqiptare, taj brez i tret e i katërt që është duke u rrit në Zvicër. Dhe kjo më bën të krenar për ata të cilët i njihja më parë, apo që i njihja teksa isha në ato ambiente. E përjetojsha thellë suksesin e tyre dhe natyrisht edhe gëzimin e tyre. Një ndër debatet më të rëndësishme që duhet zhvilluar është rreth dallimit midis integrimit dhe asimilimit, që e thash pak përpara. A dini çka do me thonë integrim? Shpesh e dëgjoni ju këtë fjalë integrim, të integruar, të integrohet dhe të ngjashme. Integrim për shqiptarët e Zvicrës dënë të thotë të respektohen ligjet e Zvicrës, të kontribuohet në ekonomin dhe mirëqenjen zvicrane, të merë pjesë në jetën publike atje dhe të mëson gjuhën e vendit. A dëgjut, atë jam përsëriti edhe një herë. Integrim për shqiptarët e Zvicrës dënë të thotë: 1. Me i respektue ligjet e Zvicrës, 2. Me i kontribue ekonomisë dhe mirëqenje zvicrane, 3. Të merë pjesë në jetën publike të Zvicrës dhe natyrisht të mëson gjuhën e Zvicrës, e vendit ku jeton atë. Po asimilimi çka është? Me integrim a asimilohet? Jo. Asimilim dënë të thotë të humbësh identitetin tënd, duke e humbur gjuhën, traditën, frymën, historinë, recitimin, poezin, geografin, njohurit për vendin tënë. Pra, asimilim do të thotë të humbasësh identitetin tënd duke u integruar në shoqërinë tjetër. Xhamitë shqiptare në përgjithësi kanë ndjekur dhe e kanë promovuar, i kam dëgjuar me vesht e mi, ato mesreshtat në ligjeratat e tyre. Këto xhami vazhdimisht kanë ndjekur modelin po integrohu, por në të njëjtën kohë mos e humb identitetin tënd. Dhe ky model ka rezultuar i suksesshëm, edhe nëse relativisht. Sot shqiptarët në Zvicër janë pa pikë dyshimi ndër komunitetet më të integruara edhe ekonomikisht edhe profesionalisht. Një sfidë tjetër përveç integrimit dhe asimilimit është pra humbja e gjuhës shqipe. Kjo është sfida më e madhe sot ndër shqiptarët atje. 2. Është plakja të moshuarit e brezit të parë. Ai brez që kanë ndërtuar xhamijat e para po largohet dal nga aty. Po shkojnë në ahiret, ose po kthehen në vendlindje, ose po mbesin të pafuqishëm për të marrë pjesë në aktivitetet e ndryshme që bëhen atje, për shkak të moshës së shtyer të tyre. Pra miq, një pyetje: a do t'i mbajnë
brezat e rinj gjallë këto institucione të cilat i ka nis brezi i parë. Një sfidë tjetër është mungesa e kuadrove të reja. Nevojitën imam që e njohin fejen mirë, që e njohin psikologjin mirë, që e njohin sociologjin mirë, që e flasin gjermanishten, frëngjishten, italishten, që i kuptojnë sfidat e brezit të ri. Prandaj, edhe nëse jam keq kuptuar, nuk e kam pas fort dert, vazhdimisht ju kam thënë xhamateve atje, kryetarve kryesive të xhamive, kur bini imam prej Kosovës, prej Maqedonisë, prej Shqipërisë, mos birni veç pse e ka mjekrën, ja i ka pantollat e gatja, shkurtja, është bo mediatik. Jo, për zgjedhni ata njerëz të cilët e njohin mirë fen, e njohin psikologjin e fes, psikologjin e njeriut, e njohin sociologjin, që flasin gjuhë të huaja, që janë në gjendje të kuptojnë realitetin evropian dhe që i kuptojnë sfidat e brezit të ri, që ndërlidhin fejen me realitetin ditor në të cilët ju në Zvicër sot jetoni. Juve nuk ju dohen kuadro të cilët u shpjegojnë islamin me terminologjin e para 900 vjete, por ju dohen kuadro të cilët arrin, kanë fuqin dhe njohurin të inkorporojnë islamin duke e shpjeguar me terminologji ditore dhe të dinamikave të jetës dhe të kohës dhe të vendit ku ju jetoni në Zvicër. Andaj, kur thash se mungesa e kuadrove është një sfidë e re, nuk është zgjidhje e problemit pruarja 1 muj e 2 e 3 të hoxhallarëve nga hapësira shqiptare. Jo vetë atje xhamate të xhamive, imam, jo vetë atje dohet ti krijoni kuadrot tuaja, që të janë pjesë integrale e shoqërive tuaja, që njohin brengat, kërkesat dhe nevojat tuaja dhe që janë të gatshëm, që kanë vullnet, që kanë përgatitje profesionale, intelektuale, që të miren me brezat e ri tuaj atje, me fëmijë tuaj, që në shpirtat e tyre të mbjellin edhe më shumë ndjenjen kombëtare shqiptare atje. Një sfidë tjetër e cila më ka ra në sy, jo veç këto 2-3 vjetë sa i frekuentoj xhamit atje, është edhe, por edhe që e kam dëgju për pare, natyrisht, radikalizmi dhe ekstremizmat të ndryshëm. Edhe pse komuniteti shqiptar në përgjithësi ka qenë imun ndaj ekstremizmave që filluan 2-3 dekadat e fundit të përhapën në botë, rreziqet kanë ekzistu dhe ekzistojnë edhe sot. Për këtë arsye, nevojiten imam të arsimuar dhe të përgatitur mirë. Dhe të tillë, mashallah, Zvicra veç është duke i plotësuar nevojat e tyre. Dhe një sfidë ndër më të rëndësishmet është mungesa e bashkëpunimit institucional. Shumë xhami funksionojnë kryesisht me kontributet e besimtarve dhe me organizimet e aty për atyshme të xhamatit. Pa ndonjë përvojë apo pa leximin e përvojave të tjerëve se si kanë arrit deri aty. Ndihma institucionale nga Tirana apo Prishtina deri më tani, do kohë ka qenë inekzistente, tash është më shumë se minimale. Xhamit pra, miq, imamët, kryetarët e xhamive, kryesit e xhamive, pa marrë parasysh nivelet intelektuale dhe profesionale të tyre, do të kenë qenë kontaktuar nga institucione
për kace nga Tirana, nga Shkupi e Tetova e Prishtina. Dohet me patjetër të krijohen lidhje nyjore midis atyre imamve atje, atyre udhëheqësive të xhamive atje dhe institucioneve zyrtare të Kosovës dhe të Shqipërisë. Çfarë do të bëj Kosova dhe Shqipëria? Çfarë kërkohet në rastin konkret? Dhe kjo mendoj se është një ndër pikat më interesante, më të rëndësishme të kësaj videoje, dhe kjo është vetëm e para nga shumë të tjera që do t'i shpjegoj për diasporën. Ende nuk hyna për shifra, për numra, për historik, jam të e bo një parathonje të quaj kështu. Andaj, jo parathonje po, si themel i kësaj që kam me shpjegue. Andaj kërkoj nga jo imam të Zvicrës, nga jo kryesi të xhamive, nga jo gjemate të xhamive, nga jo shqiptar ku jeni atje, si as njëherë më parë që nuk e kam bo, bash as njëherë, edhe kur nuk kam qenë atje, sot ju drejtohem botërisht që këto video të cilat jam duke imbajtur, tani, sidomos këtë tani e tutje në lidhje me diasporën, për hapni, shpërndani, folnjo gjemateve, qitni do reklama në hyrje të xhamive si që e bëni. Prezentojeni këtë frym dhe këtë përpjekje dhe këtë kontribut, tonin të përbashkët që sa më shumë ta dëgjojnë, sepse kanë me qenë ligjerata, mësime, ndarje njohurish shumë të rëndësishme për të gjithë ne e në veçanti për juve atje. Kam folë për përvoja të margatave të ndryshme. Kam thonë se i kam lexuar sikur Elhamin, i kam punuar shumë mirë, i kam analizuar sekuencat kulturore, fetare, ekonomike, politike, sportive, diplomatike, si kanë ndërlidh diasporat, elemente këto të cilat, për fat të keq, nuk janë prezente tek diaspora jon atje. Kohëve të fundit, kanë filluar do kontakte, por ma shumë ende janë mbi baza të përfitimeve vetëm ekonomike dhe politike. Margata ende shihet si një bankomat, që qënë remitanca këndej, që mban familje, që qënë sadakatul fitr, e zeqat, e korbana, e të ngjashme, dhe që qënë natyrisht, ose i bje vetë, edhe fletat e votimit në kutit e votimeve në kohën e zgjedhjeve. Deri në këto përmasa është duke u kontaktuar dhe shfrytzuar nimeti madhështia e kësaj diaspore. Diaspora, jo që jeni atje, do të dilni jashtë gërzhytlës, jashtë kësaj lëvozhge, në të cilën keni arrit, janë për të çmuar ato që keni arrit, por që ka shumë edhe gjërat e tjera për të bërë. Pika më e rëndësishme thash është që çfarë të bëj Kosova dhe Shqipëria për atje. Unë mendoj se Kosova dhe Shqipëria kur tham Kosova dhe Shqipëria, po flas për politikën shqiptare dhe në Kosovë këto. Do t'ja nisin me domosdo që t'i shohin xhamit shqiptare të diasporës dhe imamët atje si partner strategjik të interesave shtetnore të Kosovës dhe Shqipërisë dhe të kulturës shqiptare. E si të bëhet kjo? E para, do të krijohet një regjistër kombëtar i institucioneve shqiptare në diasporë. Hiq ma largë se sot, bisedova me ish kryetarin e KMSH-s, kryetari Bashkisë Islame Shqiptare të Zvicrës. Dhe po e pyes për të arriturat e tij,
për të mbrimet e tij, që e ka krye mandatin me Has Ali Efendio, me Has Efendi Alia, dhe tani në vend të tij kryetar është Fehim Efendi Abazi. Mi tregoj sfidat, mi tregoj problemet, mi tregoj edhe të arriturat që kënaqesha teksa e dëgjoja. Ju mbetem borxh që në lidhje me ato që i kam biseduar me Has Efendi Aliun, nëse jo në ndonjë live së bashku të bëjmë bashkë bisedimin, do t'i shtroj këto para ju që të ndjeheni krenar me atë shqiptar që e kanë shqiptarët në mesin e tyre në Zvicër, për sukseset dhe për punët e mahniqme që i ka bë, e sidomos pas bashkimit të grupimeve të ndryshme shqiptare, të xhamiave atje dhe krijimit të asaj që quhet KMSZ, Kryesia e Bashkësisë Islame Shqiptare në Zvicër, punë të cilën e ka krye në mënyrë shembullore. Pra, miq, do të krijohen një regjistër kombëtar i institucioneve shqiptare në diasporë, temë të cilën e bisedova me Has Efendi Alin dhe me disa të tjerë më parë. Mbrëm, heq ma larg se mbrëm, ju drejtova imamve, sidomos imamve shqiptar në diasporë, se do të regjistroni çdo gjë që dini në lidhje me shqiptarët. Dohet të përqendroheni në modifikimin dhe kodifikimin e çdo gjëje shqiptare në xhamatet tuaja. Jo vetëm regjistrimin vetëm të antarëve të cilët paguajnë kontributet e tyre për xhamit tuaja, por regjistrimin e popullsisë dhe të mbeten ato dokumente në arkivat e xhamive tuaja, njëjtë si çdohet të mbeten edhe fotografit, edhe aktivitetet, edhe komunikimet, edhe të arriturat, sfidat, problemet e evidentuara në letër që të vendosen në raftet e arkivave të xhamive tuaja. Pra, krahas krijimit të një regjistri kombëtar i institucioneve shqiptare, ju imam atje do t'i ndërtoni arkivat e xhamive tuaja. Arkiva, kur them, nuk them vetëm për letrat e financave, se ato shihen se i bëni, por të evidentoni në mënyrë arkivore çdo lëvizje dhe çdo aktivitet të cilën e bëni, sepse nesër do të mbeteni ju referencat. Puna juaj do të mbetet referenca kryesore dhe e vetme e qenjes shqiptare në ato pjesë të Zvicrës ku veproni. 2. Miq, do të mbështetur me patjetër mësimi i gjuhës shqipe. Kosova dhe Shqipëria do të dërgojnë libra sa më shumë atje, nga buxhetet e këtyre, dhe ti pasurojnë xhamit tona atje me të gjitha libra që ju nevojiten nxënësve të shkollave fillore në Kosovë. Romane me poezi, libra të historisë, gjeografisë, matematikëse dohet të furnizohen me sa më shumë libra xhamit tona atje. E treta, duhet të dërgohen materiale shkencore, informative, kulturore, edukative nga Kosova dhe Shqipëria. Duhet krijuar së bashku programe për trajnimin e imamve shqiptar në Evropë, që ata nevet në përcjellim përvojat tona dhe ne nga hapësira shqiptare tua dërgojmë atyre dhe t'i kombinojmë përvojat tona, diturit tona të veprojnë si dy trupa apo si dy gjymtyr të një trungu të përbashkët shqiptar. Dhe së pesti, diaspora do të përfshi në strategjin kombëtare. Ka ardhur koha.
ka kalu më koha që të flitet nëse dohet një deputet apo dy. Ka ardhë koha, prapë po them, sikur mbrëm, që të krijohet si në Shqipëri, si në Kosovë, Ministria vetëm e diasporës. Dhe aty të jenë pjesë të cilët punojnë live apo direkt, fizikisht, njerëz nga diaspora, nga secili shtet të jetë nga një njeri. Pas krijimit të Ministrisë së Diasporës dhe fillimit të kontakteve, jo vetëm mbi nivele investimesh ekonomike, që edhe më tutje diaspora të jetë çka? Të jetë magje nga ku marrim ne, vetëm marrin, por që përvojat tona politike këto, si Kosovë edhe si Shqipëri, tua ofrojmë edhe njerëzve tanë andej në diasporë. Prandaj miq, do të sugjeroja që të mos shihet puna e xhamisë dhe të mos promovohet puna e xhamisë si diçka që mbetet vetëm brenda debatit fetar klasik. Por të prezentohet sepse ashtu është, përtej kësaj, si një projekt strategjik i Kosovës si shtet, i Shqipërisë si shtet dhe i kombit shqiptar, si pjesë strategjike kombëtare kulturore shqiptare. Po të mos kishin ekzistuar xhamit shqiptare në diasporë, sot ne do të kishim shumë më pak shqiptar që flasin shqip. Mos e harroni kur këtë fjali, ata të cilët i dojnë dhe ata të cilët nuk i shohin me sy të mirë xhamijat. Por kjo është fakt. Në shumë qytete të Zvicrës, xhamit shqiptare e kanë zëvendësuar shtetin, e kanë zëvendësuar institutin shtetnor të Kosovës dhe të Shqipërisë. Diaspora nuk e ruajti identitetin e vetë vetëm me flamur, apo vetëm me recitimin e ndonjë vjershe për Skënderbeun e Hasan Prishtinën, apo vetëm me kremtimin e ditës së pavarësisë së Kosovës, apo 28 nëntorin ditën kombëtare. Jo, e ka ruajtur dhe duhet ta ruan me patjetër në mënyrë institucionale. Dhe themeli institucional i shqiptarëve në Perëndim, në rastin konkret në Zvicër, është xhamia. Shqipëria dhe Kosova kanë përfituar miliarda euro nga diaspora, por kanë investuar shumë pak në institucionet që e kanë bajt gjallë diasporën, për fat të keq. Dhe investimet nuk do me thonë me qenë vetëm investime në para, por investime në kuadro, investime në shkëmbim përvojash dhe njohurish. Dhe pyetja pra, nuk është sa xhami sot i kemi në Zvicër, e për numrin e tyre dhe imamët dhe aktivitetet në videon e radhës me izën Allahut. Por pyetja me të cilën dua ta përfundoj këtë video është, a do të kemi shqiptar pas 50 vitesh në Zvicër që do ta flasin gjuhën shqipe, që do ta njohin historinë e tyre dhe do ta duan kombin e tyre? Me xhamien 100% po. Në mungesë të xhamijave dyshoj se do të ketë të tillë. Miropafshim.